Rrënjët shqiptare, trashëgimi folklorike, traditë kombëtare dhe vlera shqiptare në Harvard. Në këtë fillim muaj, organizata Rrënjët Shqiptare Daniel Roots nga New Yorku pati nderin të prezantonte ftesën nga shoqata Labëria Boston për të asistuar në konferencën e tyre që u zhvillua në mjediset e Harvardit. Rëndësia e celebrimit dhe përcjelljes së traditave shqiptare është një rëndësi e madhe për organizatën Rrënjët Shqiptare, të cilët u paraqiten me një grup të konsiderueshëm pjesëmarrësish që performuan tre valle të ndryshme të veriut në mjeshtërinë e koreografes Angelina Nika. Grup moshat që vinin nga Rrënjët Shqiptare të bënë rusë u duar trokitën nga të gjithë pranishmit me ovacione. Gjatë kohës së tyre në Boston, organizata AR kishte mirë menduar një tur interesant për përfaqësuesit e tyre, duke treguar vende kyçe të Bostonit si kishën e Shën Gjergjit, kishën e Fanolit, gotinat e Universitetit të Harvardit dhe muze të ndryshëm.